Ministri Brendshëm Sander Dhesha i zgjolli të përgjigje nga Shkodra akuzave të opozitës lidhur me arrestimet për sulmet ndaj KZ-zëve. Ai mohoi që ato të kenë patur sfond politik siç pretendon Partia Demokratike, por theksohet se janë ndaluar si shtetas që shkelin ligjin. Policia e shtetit nuk arreston simpatizant partive politike. Policia e shtetit arreston qytetarë që shkelin ligjin. Nuk kam dieni që të jenë bërë ndalime të paligjshme nga policia e shtetit. Numri 1 i Ministrisë së Brendshme komentoi edhe operacionin Elbasanit ku zbuluan një arsenal armësh të sofistikuara. Dhesha u pyet nëse oficerët u pezulluan në ndyshimin se nxorën sekrete nga superaksioni RNA-s. Operacionet e policisë si rregull duhet bën gjithë ato fsheta. Është mjeshtri e vjetër dhe standarde. Operacionet nuk publikohen, rezultatet po. Situata politike që po kalon vendin nuk e ka ndalur për asnjë moment forcën e ligjit, garantoi Dheshaj, që foli për goditjet vazhdueshme të kriminalitetit. Forca e ligjit është intensifikuar në gjithë Shqipërinë dhe është e konfirmuar dhe e certifikuar edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar që forca goditëse e policisë shtetit në luftën ndaj krimit është rritur në mënyrë të ndjeshme dhe kjo është konkretizuar me operacione të rëndësishme që janë zhvilluar në bashkëpunim edhe me partnerët ndërkombëtar, të cilët kanë qenë në goditje të rënda të rrjeteve ndërkombëtare të krimit. Së fundi keni patur edhe një rast në Shkodër, me sa jam informuar. Për parcelat me kanabis që prej 15 qershorit po gjenden në territor, po shoqëron me penalitete punojësit e policisë dhe administratorët. 15 qershori ka qenë dita e fundit e cila i përjashtonte autoritetet nga përgjësia. Pas 15 qershorit, çdo bim që gjenden në territor shoqërohet edhe me përgjësi për autoritetet që kanë përgjësi për atë zonë, dhe kështu do të ndodhi. Dhe ka ndodhur në mënyrë të vazhdueshme këtë ditë që të gjitha rastet e konstatimit të kultivimit të bimëve narkotike në territor janë shoqëruar dhe me penalitete të qarta për administratorët lokal, për punonjës policisë shtetit që kanë përgjegjësi e të tjerë. Ne nuk mund ta konsiderojmë ende të mbaruar luftën ndaj drogës, por di që kemi shkatërruar në mënyrë thelbësore gjithë rrjetet e kultivimit të saj për të kanabis në Shqipëri, edhe gjithë treguesit e këtij viti provojnë faktin që fenomeni është goditur, është i shkatëruar kuptimin e fenomenit, sigurisht ka përpjekje sporadike, të cilat po ndiqen me seriozitet të madh dhe po goditen me intensitet të lartë. Për investimet në dogana, Dhesha i thot se hani hotit ka qenë prioriteti kryesor, duke dhënë të nënkuptohet se për muriçanin vështirë se mund të ketë zgjerim, megjithëse përpunon 2 milion kalime në vit. Sa i përket investimeve bazë, këtu në qarkun e Shkodrës, hani hotit ka qenë, si thosh, ania flamurtare në këtë proces. Muriçani nuk është në prioritetin numër 1, sepse kemi pika tjera ende më problematike. Ne jemi në diskutime intensive me palët malazete për të arritur që ta nënshkruajmë marrëveshjen e cila do të bëjë që jo vetëm kemi fizikisht një pikë përbashkët, por të kemi vetëm një kontroll. Një kontroll i cili u vlen të dy palëve. Dhe kjo do të bëjë atë realisht one stop shop ose një pikë, një kontroll. Besoj që shumë shpejt ne do të arrijmë ta finalizojmë këtë iniciativë, e cila shumë e rëndësishme dhe do ta çlirojë edhe këtë pjesën veri perëndimore të kufirit ton nga orët e gjata të pritjes dhe nga stresi i panevojshëm që qytetarët shpenzojnë në këto pika. Ministri Dheshaj bëri të qartë se masat e marra nga dikasteri që drejton dhe policia e shtetit synojnë jo vetëm një sezon të mbarë turistik, por edhe një rritje të rendit dhe sigurisë publike.